رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد ولذة درشم في المشفى لمدرهم الله عز وجل إتلي نمون صيد تبري طيب ذكت ديت مدشتورة دلوسم الله عز وجل që Allahu të na furnizon nga mirësit e kësaj ditë dhe mos na ban të privuar. Amin. Ne sot me emrin Allahu të Azza wa Jall do jetoj me një temë të emërtuar mirë kuptim edhe në kohrat e mos marveshjeve. Dhe edhe të ndërshëm, mos marveshja e mendimeve është normale në Islam. Të ketë mos majtime mes muslimanëve në çështjet e fes në aspektin e të menduarit është normal, mirë po cila nuk është normal. Nuk është normal ajo e që po të nëtëcoj Allahu Azza wa Jall në Kurani Kerim që tha وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ Mos u përçani, mos u ngatëroni, mos i prishni zemrat, nga se disfata faktikisht është me prishjen e zemrave, e pastaj nuk ju vjen në humbi, hum dhe era e umetit të muslimanve. Si që ka humbën era e hoxha lëkut, si që ka humbë era e vlasni lëkut, si që humbi era e forcës dhe fitores për çka këse ditën kur muslimanat i të i kaluan mos marveshjet të menduarit dhe i mbjellën mos marveshjet dhe në zemrët e tyre. E Allahu Azza wa Jall në tregon Kurani Kerim për jo besimtarët dhe të tahsebuhum jamian wa qulubuhum shatta. Ku është disfata dhe defekti jo muslimanëve, tha ti i pretendon dhe i gjikon dhe i konsideron se të gjithë janë të bashkuar, mirë po e kam një problem të madhë. Tile është problemi që Allahu Azza wa Jall e aludon e tregon Kurani Kerim dhe thot qulubuhum shatta, zemrat i kanë të ndarë. Edhe pse janë me një qëndrim, edhe pse ndalin me një vendim, edhe pse, problemi tyre është nga se zemrat i kanë të coptuar. E që kanë ngelë për muslimanat, që ata dhe me një qëndrim nuk i janë edhe me një të menduar, po ashtu dhe zemrat i kanë të coptuar. Mos marveshja, mos pajtimi në mendim, në dinin e Allahut Azza wa Jall ka hapësirë, nga se kjo ndodhi më të mirëve se ne. Kjo ndodhi në generatën e ardhë, pas më pat mos pajtime mes khulefave, zëvendëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pat mos pajtime dhe ndryshime të mendimeve dhe mes sahabëve. Mirë po kjo nuk i nënvlerësoj ata dhe nuk i uli ata,
Og bat mos bai tímen dhe mes penga merve të lau. Bat mos bai tímen dhe mes me leke me gjitha ta. Allahu azze o gjell për të gjithë këto tha. Radiallahu anhum wa raduan. Allahu ishi kënaqër me to. Dhe ato dhe të jenë të kënaqër me Allahu azze o gjell. Pra dhe o të ndërshëm. Ne nuk tharasmi që të kemi vetëm një mendim, vetëm në atë të cilën nuk ka diskutim. Mirë po ne tharasmi që mos të prishen zemrat, mos të tuptohen nimetet e Allahut, mos të përbusen begatit e Allahut, nga se Allahu Azza wa Jall në tregon Kurani Kerim dhe thot, wa dhkuru, نعمت الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم قيتوني بغتيت الله حطروني نمتة الله كيشي تبرشار إيشي تعلمت زوار الله نكتاج الله Arriti që juve t'ju boje të mendoni të gjithë në një mendim. Po Allah u tha, elefe bejna kolobikom. Allah u azdo qëll, ja bashkoj zemra tuaja. Pra dhe o të ndërshëm, mos pajtime, keshmes Ebu Bekër dhe Omerit. Dhe këtë mos pajtim e transmituan gjenerat pas gjenerat. Kora Ebu Bekër Siddiku radiallahu an, vendosi që ti mbyt ata që nuk e japin zeqat. Edhe pse ata e pohonin, e pranonin se zeqatin me dhon e kanë farz, mirë po rezistonin dhe nuk dëshironin që që japin zeqatin Ebu Bekër Siddiku radiallahu an. Dhe Ebu Bekër Siddiku tha, pashallahu, ai që më dallon namazin, apo zeqatin nga namazin, tha do të mbys. Ai që një edh ja ka dhonë për nga merit Allah zeqat, ndërsa Ebu Bekrit nuk ja jep, tha Ebu Bekër do të mbys. Ndërhin Omer ibn Khattabi radiallahu anhu, Omeri që e përfaqëson të mendimin e shumitëve të sahabëve, se nuk lejohet mbyqja ati që nuk e jep zeqatin. Dhe Omeri ishte njoni ma guzim tarë që të ndronë pra në Ebu Bekër Siddiku dhe i thot, ja Ebu Bekër, si po e mbitat që nuk e jep zeqatit. Kose i dërguri Allahut, ka thonë në hadith të vërtet, o mirë të enu katil e nëse, hatta jeshedu, en la ilaha illallah, ja monu që ti mbis njëzit, derisa ta dëthojnë dëshmin shahadetin, ja pra këta e thonë shahadetin, e ai që e thot shahadetin, ja Ebu Bekër, ka thonë për jameri Allah, asa mu minni dima e hum, wa emuale hum, illa bi haqqil islam. Ata i kanë të fortifikuar të mbrojtur, nderi dhe gjakun, ja Ebu Bekër, si ke gucim që të ndem gjakun e ati që për jameri Allah nuk e lejoj, thë pasha Allah, dhe një litar nëse për nga merit Allah ja kanë dhonë zeqat dhe tash nuk pranojnë që Ebu Bekri që japin Ebu Bekër Siddiku do t'i mbyt. Ta mindime të ndrysh mes Omerit dhe Ebu Bekrit. Ebu Bekri ishte vendosur në ta dhe zbatoj atë që e mendoj Ebu Bekër. E Omeri tha, atë shumë polemizova dhe kundështova Ebu Bekrin dhe i sa u binda se Ebu Bekri kishtë qenë në hak. E pas dejke se Ebu Bekrit, bashke dua Abdullah Mesudi dhe thonte, Allah e më shiroft Ebu Bekrin, na menduam në atë ko, se njeri u vetëm me namaz, shkon gjennetin Allah, a se kishmi ditë se mos me dhonë zeqatin, ishte fështirë me shkun që netin Allah, nga se zeqati ishte asansori liftir që e ngritë të namazin të Allah. Abdullah Mesudi tha, Allah e më shiron të Ebu Bekër Siddiku radiallahu an, i cili në i largoj neglijenësën dhe gafletin,
dhe na boni me dije se dini Allahut nuk është vetëm teori, po dini Allahut është praktik para se të jetë teori. Para ta tha e Bubekër Siddiku, ja që Allah i dhe e kuptoj, Allah u jasë gjëlej gjoksin e Bubekërit, që ta kupton se zekatit, a lifti namazit, namazi nuk ngritët e Allah, për derisa nuk nxjerrët zekatit, si kur që të ndatë në kishë ndëgju e Bubekërit, do t'ishmi shkatru të gjithë. E ne i thojmë Abdullah Mesudit, e mor Abdullah, që kur që Allah të ketë mundësu që të jetosh zamanin ton, njerëzit po i qojnë refal, grupe grupe në gjennetin Allah, jo pa zeqat, po as pa namaz, edhe me gjimë që atetit, edhe mos me thonë bile hiq, ja falin qenozën, ja knojnë talkanin, ja këbojnë qelimën, ja knojnë me vludin, edhe pas taj zdishojnë se ki banori qennetit, edhe ajo ma që tragike ashtë, kore ndëgjën gojën e hoqës, i qëni thot rahmet li fulonim, a i që se ka ditë rahmetin Allahut, e as që ju ka frika në zabit Allahut, a këndërsa krim majmat, gjuna ashtë majmat, ashtë me full dinin Allahut pa dituri, nga se ndinin tonë ndalohat, me thonë rahmet li fulonim, nga se ne nuk jena ata që e kena po gajbin të fshetën se kanë Allahu e ka mëshiru, e kanë Allahu se ka mëshiru. Pra me një fjalë nuk lejohet me thonë për një të vdekur qoftë edhe hoq, rahmet li filan hoqa për çkak se a i cili thot kështun, si kur që me ditë se Allahu azza wa jalla e ka po mëshirat. Ndërsa Aisha radiallahu anha, në kohën e pejgamberit Allahut, kur e pa një fmi, një qalë që pa të vdek, e shiqoj gjenozën e ti, dhe tha Aisha radiallahu anha, zok prej zogjëve të gjennetit, zok prej zogjëve të gjennetit, pra dhe në keni pasim, se fëmi që vdesin, para në moshës madhore, inshallah do t'jenë banor të gjennetit, mirë po pejgamberi Allahu ndërhin që ta mëson Aishën, e Aisha ta mëson ummetin, që ti tregon se s'lejohet muslimani që të ndërhin në çështjet e gajbit, që Allahu azza wa jalla s'na ka njoftu, dhe tha pejgamberi Allahu, men hadhihi mutaalliya ala Allah, kush është kjo e cila e mëson Allahu, kush është kjo e cila i tregon Allahu, unë jam pejgamberi Allah dhe nuk dihet çka bëhet me mu. Thënë ja Rasul Allah që një vogër, e ndë moshën madhore s'ka i, thë pejgamberi Allah, Allah ma mire din mu pasërri çka ish bo, a ish bo namazli, apo ish bo rebel i cilir, nuk e njef din në Allah. Dhe këtë qështjen, djetarë kanë folë këtë tematikë, pra dhe o të ndërshën, mos pajtime me pos në qështjet e shëriatit, mos pajtime në qështje refes, me pos është normal, qka nuk është normal, me ndër me i prish zemrat për shkak mesele e të dinit, nuk është normal, pa ata Jonas ibn Ubejdin, kur polemizonte me imam Shafion, dhe zbishin dakord me një mesele, tha Jonas ibn Ubejdin, s'kam pa njeri që kam polemizu, ma i mirë se imam Shafiu, pse ja Jonas, tha se u përlashmim, u grinçmim, e ngriçmi zonin, e në punë thonë të imam Shafiu, më kapë të përdore dhe më thonë të Allah, edhe nëse s'pajtomun me selen, a nuk vlem që të jemi, vlezër si që nga ka porosit Allahu azza wa jalla në Kuran i Kerim, a nuk ka është vlasni laki ma i madhë se çështjet e dini që ndryshojmë to, a nuk ka është dashuria për Allah ma e madhë se ajo e cila në ndonë. Pra dhe o të ndërshëm, vetëm ne do të rafejmë disa ngjarje të cilat më të mëdhej dhe më të mirë se na kanë pas mos pajtime në mendime me gjitha ta, nuk kanë leju që mos pajtimet e logikës të tyre
të departojnë në prishje në semrave të tyre, në prishje të shpirtave të tyre, në prishje e lasni lakit të tyre. Shokët e pejgamberit Allahut diskutuan që në gatës se gjumia e prish abdesin apo jo. Drejshuan mendimet e tyre. Disa ata në prish, e disa ata nuk e prish, e disa ishin më mesatar, dhe djetar dhe din këtë qështje se gjumia e prish abdesin apo jo. Drejshuan gjithashtu sahabën, shokët e pejgamberit Allahut, tha kur vdesen me vdekjen e një të vdekurit, kur janë në vlezërit gjallë, a trashikon gjishi apo jo. Ndryshuan mendimet e djetarë, ndryshuan mendimet e djetarë në qështjen Abdullah ibn Zubejrit dhe lufta që u zhvillu në Mekë mes Abdullah ibn Zubejrit dhe Haxhaxhi ibn Yusuf e Thaqafiut në vendin e shenjt, në qabë. Me gjitha ta, a i boni këta që ta urejnë njën i qëtërin asesirë. Drejshuan mendimet e djetarë, drejshoj mendimi e Ebu Hanifës, mendzonësit e ti, Ebu Jusufit dhe Muhammed ibn Shajbani, drejshoj mendimi e Ebu Hanifës me mendimin e Imam Shafiut, drejshoj dhe Imam Shafiut në mendim me Imam Ahmed ibn Hanbelin, Ahmed ibn Hanbelin drejshoj në mendim dhe Imam Malik, Imam Malik o këndështua me Imam Euzajun, Euzajun nuk o përputh në mendime me Imam Lejthin, Imam Lejthin nuk o poj përpajtu në mendim me Ibn Mubarekin, dhe kështu më ra, e opse të në denjem, katër me dhej me hak, të shmun më qenë katër me dhej me hak, korse katër mendime në këto me dhejme, hak do të thëtë, të gjithë janë ata të cilët, kanë qenë lezër që e kanë ndosh njën i qetrim, kanë qenë ehli sunne dhe qema, që kanë hecë në trajët e pejgamberit Allah, të gjithë e kanë pas një synim, që ta qëllojnë sunnetin e pejgamberit Allah, të gjithë kanë qenë në akaf, në shërbim të sunnetit pejgamberit Allah, asë njani të qetrim se ka akuzu me i thonë, se ajsë për do gjennetin e unë pëdu, ajë në hakë, ajë në batil e unë në hak. Ajë kështu po kanë thonë një fjalë që transmiton gjenerat pes gjenerat e kanë thonë. Unë mendoj se kam qëllu po muj me gabu, e qetri ka gabu po mund me pas qëllu. Unë mendoj se kam qëllu për shkak se haku është një dhe santi. Mirë po nuk mu është e pa mundur që mos të jem gabim tonë në ta, ndëga se i pa gabuar i pa të vdek, Muhammedi sallallahu alaihi sallam, i vetëmi i pa gabuar është dhe rros dhe ka përfundu, të gjithë pas atyre e kanë qëllu dhe kanë gabu, dhe për ati Imam Malik, korupitë në këtë qështje thonte, i vetëmi që meriton të mirët komplet, që nuk ndërshtohet në asni qështje, është banori këti vari, pra për Muhammedin sallallahu alaihi sallam, ndërsa jashtë ati, i mirët fjala dhe i lijet, i mirët fjala dhe i lijet, për atë dhe Abdullah ibn Abbasit, në kohën e haqit, kër i tregoj qëmatit, se loj i haqit me i preferuat, është haqit që e preferoj për nga meri Allahu, e jo haqi që e kriti për nga meri Allah. Për nga meri Allah e kriti një jëllëj të haqi që i thojnë haqë u kiran, mirë po e preferoj për nga meri Allah një jëllëj të qëtër haqi që e bashkon umrën me haqin dhe i thojnë haqë u të mehtu. Dhe Abdullah ibn Abbasi që ndronë të në haqë, imëson të agjilirë dhe thonde, ka thonë pejgamberi Allah, pejgamberi Allah të ka preferu këtë lloj të haqit, dërhinën haqilirë dhe thanë, mirë po neve, na ka thonë Ebu Bekri dhe Omeri ndryshe, na ka thonë Ebu Bekri ndryshe, na ka thonë Omeri ndryshe, Abdullah ibn Abbas i tha,
يوشك أن ينزل عليكم حجارة من السماء. أقول لكم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقولون قال أبو بكر وعمر. Taun po e than dhe po kam dëro dhe frikë se po ju spret gur nga qiell. Pse Ibn Abbas? Ta po e than, ka thon pejgamberi Allahu, dasa ju po më thoni ka thon Ebu Bekri dhe Omer. Kush është Ebu Bekri dhe Omer? Pra në fjallëve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dërsa jo i brejnë, as Ebu Bekri se fermon, as Omer, as djetarët e Omerit, unë mendoj, del para Allah dhe pejgamberit, o e para ulemove të Omerit, që djetarët than, ulil emri minkum, respektimi i prisve ash për qëllim djetarë, tha e Ebu Hanife rahimahullah, ulil emr, nëse nuk jenë djetarë, kush jenë ato, atëre kush do t'jenë, ulil emr, që duhet të konsultohet dhe të ndëgjohen për postire, atëre jesin pasar lar, pa ta leo të ndëshëm, prishje e zemra, nga se qështje në ometit, e ka morën aj që sanë gjenë që të drejton në etën e ti, e ka morën që të drejton qështjen e ometit. Kjo nga shenjë të kiametit, që të be ameri sallallahu alaihi sallam, idha usid el amr ila gajri ahlihi fën të dhiru sa. Nëse më ti lija qështja u metin, ati që nuk kam kompetent për ta, prit në kiamet, prit në kiamet, prit në kiamet. Dhe dha me ameri sallallahu alaihi sallam, nga shenjët e kiametit, me mor dinin e Allahut, nga të vegjlit. Edhe shpeshar kur i përmenmi këtë të vegjlit, e ato të vegjlit që janë për një me të vegjl, dhe kanë qef të jenë të mëdhej, kanë cikletin më të madh, ndaj këta i thonje, edhe përpichen që të mbrojnë këta dhe thonjë, sa shpër qëllim musha, po ashtë për qëllim dituria, e vloj dashur, ti me 5 vjetë u bone djetarë, që Imam Ahmed ibn Hanbeli me 14 vjetë së në bon djetarë. Pra ti, me 5 vjetë e arritë diturin e Imam Ahmed ibn Hanbeli, ashtë për qëllim të veçëlit, bitat gjitë e vërtës. Ata të cilët tha Omeri, i ka anë mërzi atyre të dimsojnë hadithet e për nga merit Allah, para ta janë mësu me statusat e Facebookot nga se ato më të letë se hadithet e për nga merit Allah. Para të leo të ndërshëm, nuk jemi që të rasmi, që të kemi një mendim, një të menduar, i men të menduarit ash e lirë të mendosh qish të duash, vetëm se jem nga kundra pasoja dhe të diskotimeve të kota, apo diskotime që dalin prej binarve të Kuranit dhe Sunetit, e ajo diskotim që përpichet të qëllohet e vërteta, e cila ash e dashën në zemrën e qdo besimtarit, të thënë zemrën e vlavit tanë, të prish me zemrën e vlavit tanë, si kur që ta kish shelon atë biset, do të kish qenë ma për përsore se sa, që e ke zhvillu atë biset, e në men vend se me fitu një zemër, i ki humbër di zemra, pa atë mos mërveshje, në dinin e Allah nga të resa, ka mundësi të ndodhin dhe nuk janë absurde, ka ndodhën një polemik, mes pe nga mërve të Allah. Musaj a.s. e fajsoj Ademin a.s. dhe u tregu ndoshta i nxituar dhe i vrazh ndaj të vëllavit dhe vet Ademit a.s. dhe tha, o i hali ti o Adem qish hangre pi pëmës zbone sabët e në nxere për gjennetit. Ja Adem, pëse su tregove i qëndrushëm që mos a kisha hangre një pëmë, e do të kishmi qenë këjtë banor qënë netit,
qesh na prune në këtë dunjon të azabit. Ademi a.s. baba jërzimet me plot edukat ja këthen Musajt a.s. që këtë transmitim e kanë zirë Imam Bukhari unë sahihun e di dhe nga ka tregu për nga meri Allah se Ademi a.s. me argumente dhe me fakte ja mujti Ademi a.s. ja mujti Ademi a.s. Musajt me fakte dhe argumente. Ademi a.s. ta po që ditë në me ti ja Musa ja kelim Allah o ti që Allah ka fol direkt për ndërmjecuës me ty. Po që ditë në me ti ja Musa që Allah ka fol me ti direkt për ndërmjecim, që Allah kujdes për ti o rritën palatin e Firaunit nën kujdesje në Allah ja Musa. Si më fajson për një sen që Allah e pa shkrujt 40 vite para se me hongër pëjman me dal për gjennet. Para ta teoria e krishterëve të cilët thojnë se Isai e flijoj vetën për ta la gabimin e Ademit, kjo nuk ka bazë dinin Allah të azdojgjel, nga se Allah azdojgjel e pa caktu ditën kur Ademit ta han nga pëjman, atë ditë do të zbret në tokë dhe Allah tokën e pregatë jetes, mirë po ka i këmete pse Ademin fillimisht e shtinin gjennetin Allah nga se nipat e Ademit të përmallohen për vendlingjen me mleketin e babës e tyre. Pa atë Ademi a.s. Allah azogjel e zbritin gjennet me tregu ja Adem të kam grit ma lartë prej gjithë krijesëve. Kja vendlingja jotë, kja me mleketi jotë, këto janë bëgjët e tua, kja vendi jotë, mirë po Ademi a.s. ka boj, dhe ja pape Allah të kërgoj falj, dhe Allah aso qëll ja pranoj pendimin Ademit, nëse Allah ja pranoj Ademit pendimin, e nëse Allah e tregon dhe ka falj, ashe logikshme dhe pranishme, që Allah të ndëshkon Ademin, pasi që falj e gabimin, a është e pranishme që Allah të ndëshkon dhe umetin e Ademit për shka gabimit e Ademit, pra kjo është në kondështim me gjilparimet e shëriatit për ata nga kena zbit në tokë me taktimin e Allah ditën kër Ademi a.s. haroj dhe uman një polua nga armiko i përbetuar në veçanti kër i blisi o betu në Allah në azoqel e Ademi me ndonëte se s'ka krijes që betohet në Allah në rajshëm i besoj shejtonit hangër nga pema erqasti dhe momenti që Ademi të zbret në tok dhe bit e Ademi të jetoj në tok pasi që ti morin ti mesaje se paku me përjetimin apo jetën e Ademi gjenneqen Allah mesaj i bon. Allahu azogjën në i boni me di se gjenneti ashtë dashuria e qëto kryes krejt kanë qef me shku në gjennet pse se babën tonë fillim e këna pas gjennet kja mesaj i bon të na përmallon shpirtat tonë për gjennetin Allahu dhe dit të na tregon se dunjaja nuk kanë të vend banimi juaj o ju musliman o ju që garonim o ju që u prishti për dunja, vend banimi juaj, vendi të cilët duhet të rezervoni, a gjenneti Allah dhe dunjaj, për ata se lefët thanë që ka ndodhi me musimon, e haroj këtë mënëc, haroj Ademi, haruan bitë Ademi, erdhe në orën e shejtonit, mjelën farën e tyre, e pastaj erkore e mjeljes, erkombaj shejtonit, të korë dhe të vjel arën e vetë, e njeri u të shprua, u shkënjia, ditën e korjes, hamaj pëtë haruse, këtë arë është arë e shejtonit, pra në meqën e qëtërkuj, në bachën e qëtërkuj, në kopshën e qëtërkuj, të ke mjel, të kishe mjel për qënë netin tanë, të kishe prega ditë për arën tonë,
dadaçı işte Allah. Se Allah azze ve cel sizler peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mbronu nga zjarri që e nemit qoft edhe me një zhur thot peygamber Allah Allah sadakan e birit ademit e pranon me dorën e gjatë të di dhe ja rrit derisa një hur nëse e jep për Allah Allah ja ban sa një kodër ditën ata burra që të bëjnë rezervime në vend banimet e vërtetat të tyre për ata nuk garuan e as nuk u prishëm për dunjon nga se dishin se është botë kalimtare dhe nuk kanë të vend banimi tyre për ata ata e rujtën atë që e porositja Allah asë o gjelë të rujnë edhe mos pajtimet e tyre i të i kaluan në formën më të mirë وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد برغلية تندرشم سيشي برمانم فتم دترا راستا بمصمرفيشت مس نيرز فتمير kemi shumë raste të cilët kanë ndodhë mos marveshje mes gjeneratët të zgjedhur pror dhe mes atyre të përgësuar me qenët. Mirë po zemrat e tyre ishin largë gjelozisë së njëni qetrit, largë urrejqës së njëni qetrit, nga se ata pasi që e kuptuan fjallën Allahut, që Allahu azza wa jalla tha në Kurani Kerim, لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبكم ولكن الله ألف سيكور كي دنياين تا يبنم برتي باشكو دي زيمرا سكني منسي ما أريد مير بو الله آنچي يوكا باشكو زيمرا دي يوكا بلازرو برادان تو يكوبتوان سكي دنياين من أي مور bosh ver për çka këse mos prishen zemrat nga se nëse zemrat prishet pastaj me kompensu dhe me dhon këtë dunjojen di zemrat sën pi bashkoshe po aj që i bashkon zemrat ashtë Allahu Azza wa Jall për këtë arsye qdo mos marveshje që e hasti me zvete dishin që ta trajtojnë dhe ta i këte i kalojnë ja pra një ras që ndodhi mes Muawije ibn Ebi Sufjanit, sahabijut që e shkrujti wahjin dhe një sahabij qëtër i quajtur Miswara ibn Mekhrameh. Miswara ibn Mekhrameh ishte sahabij i rëndomt, me gjitha ta kritikat më të mëdhaja, ja drejton të qeveritarve u dhejtësve, kuna të kohë ishte Muawije ibn Ebi Sufjan dhe na transmeton Imam Zuhriu i cili thot më ka tregu në orua për një ngjarje që ka ndodhur mes Miswaras dhe Muawije i bjen puna Miswaras një dit që të shkon të Muawije ibn Ebi Sufjan hin të Muawije ibn Ebi Sufjan dhe i Muawije porosi që të mbyllë dera dhe ja paraqet kërkesën Miswara pasi që kja plëcon kërkesën e Miswaras Muawije e Muawije i thot ja Miswara shpesher më vin lajme nga ti që më kritikon më fajson më fendon kisha pas dëshirë me vesht e kokës ti me të ndëgjojmë nga gjuja jote, cilët janë kritikat e tua ndaj meje. Tha Miswara, kur mi tha këto fjalë, besoni se më kushtojnë. Tha shja Muawije, leja të muabete se kanë qenë më të vjetra. Tha vallaj, prej këti vendi s'ke për të dalë, derisa të më thuaj shdo sen që e ke në zemër, më kritikon, më vajson të i meni. Tha Miswara, janisa që numroj një nga një, e po,
Criticoi perché? È dito. Criticoi perché? È treta. Cadde, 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 cazzi. Fa che dice la gente? Fa io ya, ya Muawiyah. Fa Wallahi, asnjëherë s'kam pretendu dhe s'kam thonë se s'kam gabime dhe s'kam fojë. Tha jam i suara, me veshtë e tua kënë dëgju prej meje, se kam thonë se jam i përkryer i pagabuar, tha jo nuk e kam dëgju. Tha jam i suara, tha tha tash unë po të pysë ty, nëse Muawiya kejtë këto gabime i paska dhe gjunoje, a asni të mirë nuk e ka Muawiya? Tha e kam dhe një të mirë që e kam bo një të ndime. Tha mi svera ja Muawiya. Tha të ligët përmenën, ndërsa të mirët nuk përmenën. Tha ja mi svera. Tha unë i takoj një dinit që e mirë është përblejët shumë fishot me dhejt. Dhe e keqja shkruat një. Tha ja mi svera. A i takon ti këti dinit, tha po ja Muawiya. Tha se e mira shumë fishohet, e keqja nuk shumë fishohet, por e gjistrohet ash. Tha ja me suara, tha ti, a këtë një kabim në vetën tonë, që se din kërkush, që mos me ta falë Allah, tu të shte hinë gjenem, tha po ja Muawiya, tha këtë kjena kabim tarë dhe kena kabime, tha ja me suara po të pysë. Qka të boni jam i svela, të kish karonës, që Allah u ti e të falë, e Muawiya se falë. Qka të boni ti e jam i svela, se kabimet e tua Allah u ti toleron, ti falë, e Muawiya se ta nuk ja falë. Tha jam i svela, pa përfundim po të thamë se pash Allah, e pranoj që kam gabime, dhe dut në përgjunat e mija. Po e pranoj dhe kam të mira që shpresoj që Allahut mi pranoj e të shpëmbleje. Mirë po ja me suara, me bo akime mor, me më thonë, ja Muawiya, zgele njonën prej dive, a Allahun dhe ahiretin, a dunjon dhe palatin, djerës kisha menun e kisha zgele Allahun dhe ahiretin. Preja se i ditë të thamë i suara, tha më ka dhonë një mësim, më ka botë e pije, të njëtën, me ditë se më morë me të metët e tua, e mos më morë me të metët e qëra, pra ta, tha Ibn El Mukaffa, ai që si shafë gabimet e veta, dhe të mirat e qërëve, s'ka mundësi ti përmison të metët e veta, e asë të përfiton nga të mirët e qërëve. O të ku Hasan ibn Hasani, me nipin e Alibni, Abdul Muttalibit, me nipin e Alibni Ebu Talibit, Alibin Huseini, të kon Hasan ibn Hasani, nipin e Ali ibn Abdul Muttalibit, në gjamin, dhe Hasan ibn Hasanin ja thot e kritikon publikisht në gjamin, ty dhe ty dhe ty dhe ty, ty a i kje, ty e ke boket, ty e kështu dhe kështu. Ali ibn Hoseinin që i ka thonë Zeynul Abidin, stolia i badet gjive, heshti u bosjel dhe ela, tha e krite u lo, ta po, Allah i shpërblejë. Shkoj në shtëpi. Mas jacije, fal jacije, shkon Alib një Hoseinit e shpia Hasan ibn Hasanit. Trokit e dera. Del Hasan ibn Hasanit, e shëf Alib një Hoseinit e dera, dhe thotë Allah ka marë, për qëtë muabet që unë shvillu në gjamin. Tha nëse është e vërtet, se kejtë që do të këshia i kam, tha unë kërkoj halallëk, pejteje, dhe kërkoj falje prej Allah publikisht, Allah më falët. Nëse s'jam që ashtu që shkithon, tha Allah të falët, Allah. Tha prapun e du se t'kam dhullah, Allah të ruj ti mos e rafë në qëta unë që i kamera. Selam Ali.
të urethej shpinën, Hasani ben Hasani u mush me kajt, shkoje për qafoj për mas dhe tha, vallaj, une jam fajton, une jam ai cilin, sta kam peshu me të smirat dhe me të kshijat, po mu më falt Allah. Këto janë ata, të cilat kam jetu për Allah, këto ata e fituan që netin Allah, pash Allah, nuk banën i badet, ma shumë se khavarijët, me komentin Abdullah ibn Abbasit, me dhonjën e pejgamberit Allah, khavarijët, u raskapitën e i badet, mos flasmi në trimri, s'ka përshku historia luftëtar, ma trima se khavarijët, nuk njërë historia, njërës ma të sinqet se khavarijët, pejgamberi Allah t'i thot banor të zjarit, ndërsa për Ebu Bekër Siddikun, radi Allahu an, e përgëzon, Ebu Bekër Siddikun, kur e pit, pejgamberin Allahu thot, ja Rasulullah, a ka dikush që do të ftohet në përmes të mëdyrëve të gjennetit? Dhe pejgamberi Allahu, ti ja Ebu Bekër, ti ja Ebu Bekër, ti ja Ebu Bekër, për atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur nga thrua Ebu Bekri me Omerin, dhe Omeri nuk ja fali Ebu Bekrit, transmeton Ebu Darda, tha isha me gjlis, o i lënu me nga meri Allah, tha ja Ebu Bekr, mos u brengos, se Allah u ta nga fali ti, e pas ta jëtë rejtu Omer, tha ja Omer, ama leni rahat shokun tim, aj që më dimoj, ditën kur pata nevoj ma shumë, aj që më ndimoj me pasuri, ditën kur më bojkotuat, aj që më shëqëraj, ditën kur më të buat, hel endum, deri ku li sahibi, a më lëni rahat që kënë tim prej ataj ditën, nuk është nga të smuën Ebu Bekër Siddiku, radiallahu anë, pra ta në leo të ndëshëm, ka thonë djetarët, aj që i bojnë fjallët, është ma i keqë se magjistari, nga se aj që i bojnë fjallët, i qonë lezit me dërë gjakon e haram, të njëri qëtërit, barë që e fjallëve, prishë e zemrë, e bënë të mërkombet mali vlavit dhe vetë, barë që e fjallëve, prishë e zemrë, e banë që të përhapën të sprovat fitnë të mëllaja, bakje fjale, a që i ka bon njerëzit, që të dëbohën nga vendët e tje, pra të transmitot, me në me gjithë e njëri të Amr ibn Ubejdi dhe tha, filoni folë keq për di, filoni thot për di kështu, tha hoti Allah, si adhove hakin as hoqës as me gjlisit, thasi adhove hakin hoqës, ko nuk jam shejt e mëllavit vetë, të metën që fletë për hoqën, që ja prishë zemrën hoqës tanë, e dita si adhove hakon, me gjlisit që e përgojove, në me gjlisin e ilmit e diturisë o lavin tanë, tha bëndë jo, el mëtu ja muna, dekja në mletë të gjithë, o e në kaboru e dhumëna, dhari në shtrilë krejtë, o e në kjame të jetë të shmauna, dita kjame të të në të bon, o Allahu ja hkumu bejnëna, o u e kajru lë hakimin, Allahu është gjikatë si Allahu është gjikatë si drejtë, edhe a i gjikon ditën e kiametit, s'ke në nevoj të gjikomu ne, as të tregojmë muskulatur në këtu njo, kush është në hak, dhe kush të në hak, s'ke mi nevoj as të mëllkojmë vetëm, se s'përfitojmë, nëse mëllkimi Allah, bjem bim lezri ta, nuk fitojmë as gjo, s'ke mi nevoj, se ka rinë gjallje, ka ahiretës, dhe Allah e dim kush ka qenë hak, dhe kush ka qenë hak, mirë po vlajdashon, me këto bëhtash posu, porosi, e përfondojmë këtë hylme,
si shta ka dhon par ton, nëse ven njonim të bën fjallë për lëvin tan, tha duesh që këthejsh në këtë form e pa. Mos i beso ati që ven lajme të këshia për lëvin tan me shëriat ash mos mi besu. Ka thënë Allah në kuar, ja e ju halledhina amenu, ilgja e kum fasikun bineve in, fete bejenu, mjafton të Allahu a fasik, aj që bjen lajme, që i prish lasnin të Allahu a fasik, ka thonë Allahu, o ju që keni besu, mos i besoni fasikit të shfrenuar, po bani vërtetimet nëse e keni të domosdosh. Të Allahu është fasik. Dy, të ndalësh nga jo vepër e lik dhe të përmisojsh se Allahu ne ka obliku me urnuna të mirë dhe me ndalu nga e keq. E tretë, të avurrejsh për Allah ati cili barë fjallë me i prish lëznit, barë fjallë me i nënçmu hoqë Allah, me o rejt atë njeri për Allah din ash. Nga se Allah nuk i don ato që i bartin fjallët, që shpedon ata që i se don Allah, që shpedon ata që Allah nuk e don, a i qili i bart fjallë, a i që bën gibet, të një Rasulullah s'po janë gjës, gibeti ash mos me janë gjit, po me fol për dikan që nuk ka prezent, atë fjallë që nuk aj nuk e përqenë, ka gibet. Allahu nuk i dola ta, mjeri aj, ti qili veshin e vetë, e bën kom të mbeturinave, të gjumës të fliqur të ti fasikit, që i prish muslimanët, Allahu nuk i donë ata, ja ban blok Facebook vetës për para dhe ati, për çka kse, ati është mahala, potere gjive, givet gjive, bati barëzëve të fjallëve, të cilët arritën që të derdhin e gjakin e muslimanëve, të më kombin derin e muslimanëve, të kesh përdojnë mallin e muslimanëve, me pretekst se po bojmë të vetë në ta, me pretekst se po bojmë të vetë në ta, kemi garantë që fitua që në edhin, kemi garantë që Allahu aso aqëll, jo zjodhi juve, dhe i përbuzit të qërë, para ta, ka tre gjo aj që bon fjallë, që i prish vëllasnit, nga dinja Allahu është të urejët, të nënçmot, e ka, mos të paraqikosh para të vëllat të cilën të ka lajmëru vëllavi jotë me fjime lajmë, mos të kishe do një paraqikim për vëllavin tanë që të ka thonë filonit, ka folë për ti, zgudon asesi. Pse? Ka thonë Allah në Kuran, i qëtë një buke dhira minë dhanni, inë në badë dhanni ith, largon një dishimeve, nga se disa nga dishimet, pra jo krej, disa nga dishimet janë gjuna. A më tha une nuk krej, besni, Allah u ka dojnë largoju krej. Largoju mos para qiko, para të vëllo, që të ka dhonën, vërtet ka folë për ti, ka thonë për ti, ka ka bo këta, mos para qiko se ke gjuna. Erë njoni të Omerit një Abdulaziz. Tha ja, miran muminin, është njoni që të përgojon të ofendon. Tha qishë po kje qef trajtojnë, më vlo. Me cilin a jetë po kje qef në trajtojnë ti. A me jetin që Allah ka thonë surat të l-Hujurat, in gjahekum fesikon binebejn fetebejenu. Nëse ju ven një fasik, me jo në një do një lajmë, njëri thota, jo, kisa fasik besnik, edhe me kon besnik 4 orë dhe në kuk, nëse lajmin e ka të keq,
Nxeriat fillimisht asht fasik. Ai që bat fjall të kshia, ai që bat fjall të tilën, vëllavit dhe vetës, aja fasik me shëriat edhe me qenë besnik në katron. Këta du të kuptojnë. Ta që përdo me trajtu vëllavit. A me këta jetës, ja jo ledhina amenu, in gjakum fasikun për nëbëjnë, nëse ju venë një fasik, një i dëgeneruar, një i shfrenuar, me një laj, të vërdetoj, apo, ma jetë në surat të nun, Allah ka thonë, felatu tja, kulle halafin me hin, mos në janë veshin qdo njani që ban be, ash i poshtë, për përkëtaj bukfalisht, mos janë veshin ati që ban be, betat shumë dhe ash i poshtër në shërjo. Pse i poshtër? Tha hemazin me shain binemin. Se i ka disa biftone. Qa biftone? Hemaz. Hemaz. Nga që më ndërët. I nga që më në varët e muslimanve. Hemaz. I qilin bil sinin. Ajde, ta shtim loj filonin, hemmez, me shëin bine min, ta notën rritë u bëgjë i betë, i bën fjallës, jo nuk i gjithë nuk i shtonë, i bën fjallë, ka thonë, ka thonë, ka thonë, i përcelë hoqëllat me lupë, ha, inshallah mos po ka bon dikur, edhe ta shtim në shtenjesër, edhe pas taj me njëherë të rënojmë një figurë, e pas taj të nga dhjim në. Se këna fillu më s'pë duk, janë bu ka dhe vëllu ko gjallar, pa ata s'pë najlu në rejnë, rejnë neve o gjallar të Facebookit, së më dojnë mi kur qish me krije, pra lërë të ndërshëm, më njënë s'ta i per e shtim, vetëm për një gabim, apo t'i gabim, Allah, omer i një të razinë, dhe me cëllin a jetë, hëtër e ki njëri rap i shponi, të i ka të i ta ja, mira më mirë, kur zvim, o dhe që falë ma që këta, tha hëtë shko dhe kur më zumë hajë, pra ata e pesta, për atë që t'ka lajmru, mos bojën ti që t'a përcelës. Ej, filoni nuk do, inshallah unë i ashlej radarit tash. Allah u ka dhënë, ola të qësësu, zgodzon ti, me mledhin formot atash për ta se s'po dojka. Dosht, mos dosht, në të donë Allahu, ajo të mjafton, dhe fundit, loj dashon, që mosit të parton, mos ja lejo vetës të përcelsh atë fjallë që të ka thonë ai voroset e zemrajote apo në nënkam të tua. Pse? Tha po ure pitregojë që më ka thonë ai. Tha përçka këse nëse ti e përcel bosh si ai. Bosh në mam. Barë që i fjallë në ka thonë bëja mërë Allah. La jedu khullul gjennet el kattat. Ska vend gjenet për barësit e fjallëve, dhe unë kam frikë se ma shumë bojnë pjesë këto, ata të Facebookot, të internetit, ata të mahalës e potëregjive, apo ja me Allahu shumë qarë ka thonë, la jetë khullur gjenet e lëkatat në manë, pe ja me Allahu thotë ska për të i gjenet, kurse të gjithët po, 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 ka për mu, për ata lusim Allahun azze o gjëllë, që këto fjallë të pejgamberit Allah, këto ngjarje të cilët i shkoqitëm nga të parë tonë, të jenë shkak që ne, të përmjesojmë jetën tonë, të përmjesojmë raportët tonë, të i lidhmi zemrët tonë, nga se ajo që të bashkon ashtë shumë më madhështore, se sa ajo cilë në ndonë, mendojmë si të dojmë, pa jeni të lirë të mendojmë si të dojmë, të dojmë, të respektojmë, kanë të dojmë, mirë për nuk jemi të lirë që t'i prishmi zemrët, lusim Allah në zonë gjëllë që Allah zemrët tonë, Allah i këtë e bashkon, wa akullu kam bi hadha, wa astaghfirullah e li wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin, wa aqim is-salat.